Shikoni me vëmendje tabelën periodike dhe radhët e saj horizontale të njohura si perioda. Elementet kimike në secilën period janë radhitur në bazë të vlerës arritëse të numrit atomik. Është vërtetuar që numri i periodës në të cilin është i vendosur secili element kimik tregon numrin e shtresave ose niveleve elektronike në atomet e tyre. Për këtë arsye, elementet që gjenden në periodën e parë kanë vetëm një nivel elektronik. Ngjashëm, elementet në periodën e dytë posedojnë dy nivele elektronike. Ato në periodën e tretë, tre nivele elektronike e kështu me radhë. Elementet e periodës së fundit, pra periodës së 7, posedojnë 7 nivele ose shtresë elektronike. Nëse krahasojmë vetit elementeve në një periodë, do të vërim se ato ndryshojnë sistematikisht si pas numrit atomik në rritje. Le të konsiderojmë për shembull ndryshimin në dimensionit e atomeve të periodës së dytë. Në këtë rast, diametri i atomeve zvoglohet gradualisht përmes periodës nga litiumi tek neoni. E njëjta rregullsi mund të vërehet edhe në perioda tjera dhe karakteristika të tjera të atomeve, të cilat shfaqin ndryshime në tabelën periodike, si elektronegativiteti, karakteristikat metalike, jo metalike e tjerë. Natriumi, magnezi dhe alumini janë metale tipike. Ata kanë shkëlqimin karakteristik të metaleve dhe janë përqyes të mirë të nxehtësisë dhe elektricitetit. Elementi më reaktiv është natriumi, i cili reagon me ujin vrollshëm ndonjëherë në mënyrë eksplozive. Për këtë arsye, ruhet në vajguri. Silici është gjysmë metal me ngjyrë hiri në të zezë, është i fortë dhe i brisht dhe gjithashtu struktura e tij ngjan shumë me të diamantit. Fosfori, sulfuri, klori dhe argoni janë jo metale, ata janë izolator. Në kushte standarde, klori dhe argoni janë në gjendje të gast. Klori bën pjesë në jo metale dhe është shumë toksik, ndërsa argoni është një gaz kimikisht inert ose jo reaktiv dhe bën pjesë në gazrat fisnike. Atomet e periodës së tretë të elementeve posedojnë tri nivele elektronike, të cilët shënohen me shkronjat K, L dhe M. Elementi i parë në periodën e tretë është natriumi, ku në nivelin e parë K ka dy elektrone, të cilët mbushin në nivelin ose orbitalin atomike njësa. Pastaj, niveli i dytë, i cili është L, ka 8 elektrone, të cilet mbushin orbitalet 2S dhe 2P. Niveli i tretë dhe i fundit M, ka vetëm një elektron, në orbitalen 3S dhe referohet si elektron valencor. Elementi tjetër në periodën e tretë është magnezi, i cili ka 2 elektrone valencore, që mbushin në nivelin ose orbitalin atominke 3S. Në atomin aluminit, elektroni i ri është i vendosur në orbitalin 3P të nivelit të fundit elektronik. Në atomet e tjera të kësaj periode, numri elektroneve valencore rritet duke u rritur numri atomik. Atomi i silicit ka 4 elektrone valente. Atomi i fosforit ka 5 elektrone valente. Atomi i sulfurit ka 6 elektrone valente dhe atomi i klorit ka 7 elektrone valencore. Të elementi i fundit i periodës së tretë, orbitalia 3P është plotësisht e mbushur me elektrone. Ky konfiguracion elektronik plotësisht i mbushur quhet oktet elektronik dhe është më stabili, kurse posedon 8 elektrone valencore.
Në periudën e tretë, si në të gjitha periudat e tjera, rrezja atomike zvoglohet me rritjen e numrit atomik. Rritja e numrit atomik do të thotë rritje të ngarkesës së bërthamës, sepse çdo atom pasues ka një proton më shumë se paraardhësi i tij. Elektronet e shtresave të mbrendshme të vendosura në shtresa elektronike plotësisht të mbushura janë të njëjta për të gjitha elementet e periudës së tretë të tabelës periodike. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh në ekranizimin ose maskimin e bërthamës nga elektronet e shtresave të mbrendshme. Pra, efekti i ekranizimit nga elektronet e mbrendshme është i ngjashëm për të gjithë elementet e periudës së tretë, kurse ngarkesa efektive e bërthamës që vepron në elektronet valencore rritet sistematikisht nga e majta në të djathtë nëpër periudhë. Ashtu siç numri i elektroneve valencore rritet gradualisht përgjatë periudhës, ashtu rritet forca tërheqëse në mes bërthamës atomike dhe këtyre elektroneve. Për këtë arsye, rrezja atomike zvoglohet nëpër periudhë siç rritet numri atomik. Në rastin e metaleve, rrezja atomike përcaktohet si gjysma e distancës midis qendrave atomike në nyjet e kristaleve metalike. Distanca mes atomeve mund të përcaktohet eksperimentalisht përmes studimit kristalografik për kristalet e veçanta. Ndërsa për jo metalet, rrezja atomike është marrë si gjysmë e gjatësisë të lidhjes kovalente mes dy atomeve. Edhe kjo gjithashtu është përcaktuar nga analiza kristalografike. Ashtu siç rritet numri atomik përgjatë periudhës, po ashtu rritet edhe energjia e ionizimit. Madhësia e energjisë së ionizimit përcaktohet nga rezultati i forcës tërheqëse të bërthamës të ushtruar mbi elektronet valencore, forcë e cila varet mbi të gjitha nga distanca midis elektronit dhe bërthamës dhe shkalla e maskimit ose ekranizimit nga elektronit e mbrendshme. Efekti i maskimit është i pranishëm në të gjitha elementet e periudhës së tretë të tabelës periodike, kështu që faktori kryesor që ndikon në vlerën e energjisë së ionizimit është rrezja atomike. Sa më e shkurtër që është distanca mes elektroneve dhe bërthamës, aq më e madhe do të jetë forca e kërkuar për të ndarë elektronin prej atomit. Pasi që rrezet atomike zvoglon përgjatë periudhës, atëherë energjia e ionizimit rritet nga e majta në të djathtë. Le të krahasojmë konfiguracionin elektronik të magnezit dhe aluminit. Në atomin e magnezit, të dy elektronet valente janë të çiftëzuar dhe përfaqësojnë një orbitale të plotësuar 3s. Ionizimi i magnezit kërkon çrregullimin e konfiguracionit stabil në orbitalen 3s. Tek atomi i aluminit, një nga elektronet valente është vendosur në orbitalen 3p me energji më të madhe. Heqja e tij nuk shkakton ndonjë ndryshim të rëndësishëm në stabilitetin e konfiguracionit elektronik. Për këtë arsye, energjia e ionizimit e aluminit është më e vogël se energjia e ionizimit të magnezit. Le të shohim tani konfiguracionet elektronike të sulfurit dhe fosforit. Orbitalia 3p të atomit i fosforit është e plotësuar me 3 elektronet të paçiftëzuara, ndërsa në atomin e sulfurit vetëm 2 elektrone janë të paçiftëzuara. Një nga rregullat e përgjithshme në kimi thotë se sa më shumë elektrone të paçiftëzuara të jenë në nivele ose orbitale, aq më stabil bëhet konfiguracioni elektronik. Kjo është sepse forca refuzuese në mes elektroneve të çiftëzuar është më e madhe se në mes të atyre të paçiftëzuara.
Prandaj, është më lehtë të largosh një elektron të çiftëzuar sesa një të paçiftëzuar. Kjo shpjegon faktin pse energjia ionizimit të një atomi të sulfurit është më e vogël sesa ajo e fosforit. Dy faktorët të cilët kanë efektin më të rëndësishëm në elektronegativitet janë forcat tërheqëse të ushtruara në elektronin nga bërthama dhe tendenca e një atomi specifik për të arritur oktetin elektronik në shtresën valente. Ngarkesa elektrike në bërthamën e atomit të natriumit është më e vogla në periodën e tretë, prandaj atomi i natriumit duhet të ketë aftësinë më të vogël për tërheqjen e elektroneve. Në të vërtetë, një atom natriumi ka tendencën të realizojë konfiguracionin e oktetit elektronik stabil më tepër duke humbur një elektron sesa të pranoj 7 elektrone. Si rezultat, natriumi posedon vlerën më të vogël të elektronegativitetit në periodën e tretë. Ashtu siç numri atomik rritet, edhe ngarkesa bërthamore rritet, që bën dimensionet e atomeve të zvoglohen. Me zvoglimin e atomeve, elektronet janë më fort të tërhequr nga bërthama dhe si rezultat, vlera e elektronegativitetit rritet. Klori, që është elementi i parafundit në periodën e tretë, ka bërthamën që i tërheq elektronit fuqishëm, çka është më interesant, nevojitet vetëm një elektron për të arritur oktetin elektronik stabil. Këto dy fakte bëjnë që klori të jetë njën nga elementet më elektronegativ. Elementi i fundit në periodën e tretë është argoni. Ai bashkë me gazrat tjerë inert ose fisnik, nuk shfaqin tendencë për të tërhequr elektrone. Mbështjellësi ose shtresat elektronike të gazrat inerte kompletohen duke formuar një oktet elektronik stabil. Energjia e nevojshme për të shtuar një elektron në një shtres tjetër të mbështjellësit elektronik është tepër e lartë për një atom të argonit që të marrë pjesë në reakcione kimike. Për këtë arsye, elektronegativiteti i gazrave inerte nuk është caktuar fare. Elementet mund të klasifikohen si metale, që janë përcjellës të mirë të elektricitetit dhe nxehtësisë, jo metale, përçues të dobët që quhen izolator, dhe elemente që tregojnë karakteristika që janë midis metaleve dhe jo metaleve, të cilët quhen gjysmë metale ose metaloide, të cilët kanë përqyeshmëri të dobët e cila rritet me nxehtësi. Përqyesit e mirë të nxehtësisë dhe elektricitetit metalet formojnë kristalet të cilat në nyje të rrjetës kristalore posedojnë jonet pozitive ose kationet e metaleve, kurse elektronet lëvizin ndërmjet tyre në gjendje të lirë. Gjersa lëvizim nga natriumi tek alumini, numri i bartësve të ngarkesës ose elektroneve që lëvizin lirshëm rritet dhe si rezultat përqyeshmëria elektrike e aluminit është më e madhe se ajo e natriumit. Duke filluar me silicin, një rënje e shpejtë në përqyeshmërinë elektrike të elementeve të periudës së tretë mund të vërehet. Silici është gjysmë metal tipik dhe ka përqyeshmëri të dobët në temperaturë dhome. Gjysmë metalet formojnë kristale në të cilat atomet janë të bashkuara me lidhje kovalente. Megjithatë, disa sasi të vogla të elektroneve valente janë të delokalizuara dhe japin silicit përqyeshmëri elektrike. Atomet e fosforit, sulfurit dhe klorit janë të lidhura me njëra tjetrën me lidhje të fort kovalente që përfshin elektronet valente. Mungesa e elektroneve të lira si bartës të ngarkesës elektrike ju jep këtyre elementeve aftësi izoluese, që do të thotë se ata nuk posedojnë aftësi përcjellëse të rrymës elektrike. Për shkak të përqyeshmërisë së lartë, alumini përdoret për prodhimin e përqyesve të tensionit të lartë elektrik.
Qëllimi është që të transferojnë rrymën në distancat të largëta. Deri në vitin 1970, kablot e aluminit përdorishin për instalime elektrike në shtëpia, kurse sot ato janë zëvendësuar me kablot të bakrit. Silici ka gjetur aplikim tek qelizat fotovoltaike, të cilat e konvertojnë dritën e diellit në rrymë elektrike, për shembull në bateritë solare. Gjithashtu përdoren në prodhimin e tranzistorëve dhe procesorëve elektronik. Natriumi, magnezi dhe alumini formojnë kristale që përbëhen prej kationeve metalike dhe elektronet që lëvizin lëshëm rreth tyre, të cilet bashkëveprojnë për të formuar lidhje metalike. Në përgjithësi, sa më e fortë që të jetë forca e bashkëveprimit në mes ioneve dhe elektroneve të delokalizuara, aq më e vështirë është që ta shkatërrojmë strukturën kristalore. Në fakt, energjia e nevojshme për të shkrir kristalin rritet. Tek sa lëvizim prej natriumit tek alumini, ngarkesa pozitive e kationeve rritet, për shembull tek natriumi plus 1, tek magnezi plus 2 dhe plus 3 tek alumini. Numri elektroneve të delokalizuara po ashtu rritet proporcionalisht dhe si pasoj forca e lidhjes metalike rritet. Për këtë arsye, pika e shkrirjes për aluminin është më e lartë se për magnezin, që do të thotë se është më e lartë edhe se tek natriumi. Marrëdhënie të ngjashme kemi edhe tek pika e vlimit. Silici formon kristale që përmbajnë atomet të bashkuara me njëri tjetrin me lidhje të fortë kovalente. Që të shkëputim këto lidhje, ne duhet të përdorim më shumë energji se sa në rastin e lidhjeve metalike, sepse kristalet e silicit nuk posedojnë elektronet të lira. Për këtë arsye, silici karakterizohet me temperaturë më të lartë të shkrirjes dhe vlimit se sa për shembull natriumi, magnezi ose alumini. Fosfori, sulfuri, klori dhe argoni formojnë kristale molekulare që përbëhen prej molekulave të veçanta të cilat bashkëveprojnë me forca të dobta të van der Waalsit, më tepër se sa me forca të lidhjeve kimike. Kështu që relativisht pak energji është e nevojshme për të prishur strukturën kristalore të tyre. Pikat e shkrirjes për këto jo metale janë më të ulëta se ato të elementeve të periodës së tretë. Molekulat e fosforit janë të përbëra nga 4 atome, molekulat e sulfurit janë të përbëra nga 8 atome, të klorit me 2 atome dhe të argonit me vetëm 1 atom. Forcat e van der Waalsit varen direkt nga madhësitë e molekulave. Sa më të mëdha që janë molekulat, aq më e madhe është kjo forcë. Për këtë shkak, pikat e shkrirjes dhe vlimit zvoglohen sipas vargut vijues: sulfuri, fosfori, klori, argoni.